Nesa ka pasur efekte e në veprimet luftarake në terren për forcat ukrainase. Dhe kjo ka qenë një më shumë një vonesë politike. Ka patur edhe një moment, sepse vetëm dje presidenti Polonis Andrzej Duda bëri të ditur se Polonia është e gatshme që të presë arsenal bërthamor nëse kjo do t'i kërkojë nga aleatët. Mund të ndodhë, kolonel, që edhe ta pranojë? Si pas presidentit Duda, unë e kam ndjekur këtë zhvillim, presidentit Duda shumë aktiv, Biles ka thënë që jemi të gatshëm në çdo kohë nëse Alianca e NATO-s do të miratojë vendosjen e këtyre armëve bërthamore. Dihet që edhe në të shkuarën NATO gjatë luftës së ftohtë ka përdorur arsenalin bërthamor si element parandalues se një veprimi mi sulmues të ardhur nga traktati tjetër siç ishte atko traktati i Varshavës. Të njëjtën gjë po bën sot Rusia, duke përdorur armë bërthamore si mjete parandaluese për të parandaluar ndihmat që perëndimi po jep ndaj Ukrainës. Kjo mund të ndodhë. Kjo ka shkaktuar një fërkim të vogël me kryeministrin, pasi kryeministri Tusk është e një force tjetër. E ai ka thënë që unë dua ta kuptoj se çfarë ka dashur të thotë presidenti, por në të kohë ka thënë që ne jemi shumë të përqendruar në mbrojtjen e vendit. Dihet që Polonia i ka kushtuar një vëmendje shumë të madhe mbrojtjes së vendit. Dhe për këtë gjatë viti po shpenzon 4.1% të buxhetit të saj të mbrojtjes me dëshirë për të arritur atë deri në vitin 2027 në 5%, edhe më shumë se 5%, duke arritur 5.5%. Pra Polonia në 3 vitet e ardhshme mund të bëhet një nga fuqitë më të mëdha ose fuqia më e madhe ushtarake në Europë.